Në Durrës ka nisur përgatitjet e para për zgjedhjet e pjesshme vendore të datës 6 mars. Konkretisht, ka filluar vendosja e listave të zgjedhësve pranë ambienteve që në datën e caktuar do të shërbejnë si qendra votimi. Të gjithë qytetarët me të drejtë vote duhet të kontrollojnë paraprakisht emrin në këto lista të publikuara për të parë nëse figurojnë apo për çdo problem tjetër që mund të hasin. Në bashkinë e Durrësit janë në total 335 qendra votimi me një numër prej rreth 258.000 zgjedhësish.